Prej shumë vitesh, Rozana Radi preferon që të mbajë jetën e saj private sa më intime. Zgjedhja duket se është e partnerit të saj, që preferon të mos jetë pjesë e shtypit rozë. Megjithatë, çifti duket se nuk ka vetëm një lidhje të konsoliduar, por e kanë kurorëzuar dashurinë edhe në martesë. Një fakt të tillë e ka thënë vetë këngëtarja gjatë një debati. Duke debatuar me Gjestin, Rozana ka shpërthyer duke i thënë "Me mua nuk guxon ti". Gjesti i shtyrë nga kurreshtja ka pyetur këngëtaren se përse ai nuk mund të marrë një guxim të tillë, por Rozana i tha prerë se "Jam grua e martuar, nuk afrohesh dot fare tek unë". Kaq ka mjaftuar që rrjeti të shpërthejë me këtë deklaratë, duke zbuluar kështu dhe martesën e saj të fshehtë. Vetë artistja ka qenë gjithnjë shumë e rezervuar për të folur për detaje nga jeta private, por edhe miqtë e afërt refuzojnë të zbulojnë nëse kanë qenë në dijeni të dasmës që ajo dhe partneri i saj kanë bërë. Rozana Radi ka folur për jetën e saj private, por edhe për atë profesionale. Ka pranuar se është në një lidhje dashurie prej më shumë se 10 vitesh. Jo vetëm kaq, por ajo tregoi edhe në një moment kur gazetat e kanë futur në sherr me partnerin e saj. Gjithashtu, ajo zbuloi edhe diçka për partnerin, duke cilësuar se ai nuk merret aspak me botën e televizionit dhe ka dëshirë që të mos të bëhet publik. Në një emision thashë, jam shumë i lumtur sa jam ndarë me të dashurin, ku pjesë ishte satira përveç investigimit. Pas emisionit do të shkoja në plazh me të dashurin dhe nisën gazetat. U rilidh Rozana. Na futën me të vërtetë në sherr, sa ai më thoshte pse e ke thënë ti. Ne nuk ishim në sherr, por na futën me të vërtetë në sherr. Por kush është Shpëtimi, partneri i artistes? Shpëtim Karakushi dhe Rozana zyrtarizuan lidhjen disavjeçare me fejesë në vitin 2018. Rozana pohoi se i dashuri i saj punon në prokurori, por nuk është prokuror. Nuk zbuloi shumë të dhëna për marrëdhënien e saj, por një detaj, të cilin Rozana e veçoi për të dashurin e saj me profesion oficer policie, tha se ai ka sens humori njësoj si ati i saj. Shpeshherë ajo dhe Shpëtimi janë fotografuar së bashku në evente të ndryshme, duke zbuluar dhe imazhin e oficerit të policisë gjyqësore që i ka rrëmbyer zemrën. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.